Netflix njoftoi marrëveshjen më të madhe që ka parë Hollywood për dekadat e fundit pasi ra dakord të blejë studio televizive, filmike dhe divizionin e transmetimit të Warner Bros Discovery për $72 miliard. Marrëveshja i kalon Netflixit kontrollin e markave më të rëndësishme të industrisë, përfshirë Game of Thrones, DC Comics dhe Harry Potter. Ky zhvillim e forcon ndjeshëm pozicionin e Netflix në tregun global të argëtimit dhe krijon një strukturë të re fuqie që rrezikon ekuilibrat e vjetër të studiove. Vlera totale e transaksionit arrin $82.7 miliard, ku përfshihen detyrimet. Netflix ka ofruar gjithashtu një tarif zgjidhjeje prej $5.8 miliard, ndërsa Warner Bros Discovery do të paguante $2.8 miliard nëse marrëveshja dështonte. Netflix synon të kursej $2 deri në $3 miliard çdo vit brenda 3 viteve nga mbyllja e transaksionit. Ekspertë e industrisë kinematografike paralajmërojnë se rishikimi antitrust në SBA dhe Europë do të jetë i vështirë. Drejtues të kinemave në Europë paralajmërojnë se shkrirja e një studioje të madhe me një platformë që historikisht ka refuzuar dritaret ekskluzive të kinemave mund të shkaktojë mbyllje të sallave dhe humbje të konsiderueshme vendesh pune. CEO e Unik Laura Holgate deklaron se Netflix ka deklaruar me veprime se nuk mbështet modelin e kinemave dhe se mbyllja e një studioje të tillë do të reduktojë ofertën filmike. Ish CEO i Warner Media, Jason Kilar, paralajmëron se shitja Warner Bros tek Netflix ul konkurrencën dhe krijon një konglomerat përtej çdo precedenti. Analistët tregut si David O'Hara dhe Paolo Pescatore shohin rrezik serioz në fushën e rregullimit. HBO shihet si pika më e ndjeshme e transaksionit sepse çdo mbivendosje me katalogun e Netflix mund të detyrojë shitjet e aseteve për të kaluar filtrin e regulatorëve. Ekonomistët paralajmërojnë ndikim të drejtpërdrejtë e konsumatorët. Çmimet e abonimeve të Netflix mund të rriten, ndërsa HBO Max pritet të humbas rëndësinë ose të mbyllet. Konsolidimi i bibliotekës së Warner Bros dhe HBO tek Netflix është goditja më e fortë që kanë marrë Disney, Amazon dhe Paramount vitet e fundit. Ka edhe sinjale se kompanitë të tjera mund të kundërshtojnë procesin. Paramount, Skydance dhe Comcast u përpoqën të blinin Warner Bros dhe analistët thonë se ata mund sfidojnë legalitetin e garës. Kjo do të shtonte tensionin rreth marrëveshjes dhe do të procesin e miratimit. Netflix kërkon një lëvizje që i rrit peshën në tregun global, por analist financiar si Chris Beauchamp theksojnë se përfitimet nuk janë të menjëhershme. Të dhënat tregojnë mbivendosje të madhe midis abonentëve të Netflix dhe HBO Max, gjë që e ul efektin e parë të rritjes. Për më tepër, ndërhyrja nga shtëpia e bardhë mbetet një rrezik real për marrëveshjen. Nëse miratohet, kjo do të jetë lëvizja më e fuqishme strategjike e Netflix që nga themelimi i platformës dhe do të ndryshojë drejtimin e industrisë. Nëse refuzohet, do të hap një betejë të re me studiove të mëdha dhe platformave të transmetimit për kontrollin e narrativës globale të argëtimit.